Andaluzia, periudha e artë e Islamit. Profeti Muhammed, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të, i dërgoi ndjekësit e tij në të gjitha drejtimet. Ai nuk i dërgoi ata që të përhapnin dhunën, terrorin, nuk i dërgoi ata që të vrisnin dhe plaçkisnin, por i dërgoi ata që të përhapnin mësimet e Krijuesit, mjaltin e fesë. I dërgoi që ndërmjet mesazhit ynor, njerëzit të ndryshonin, jeta të përmirësohej dhe bota të begatohej. Muslimanët ishin duke u rrethuar nga fuqitë botërore. Librat e historisë na tregojnë se në anën lindore, Perandoria Perse sulmoi muslimanët dhe kombi i ri musliman u kundërpërgjigj duke i imposhtur persët. Nga veriu erdhi perandoria e fuqishme bizantine. Ata sulmuan muslimanët gjithashtu, por muslimanët ja dolën ban që t'i imposhtnin edhe bizantinët. Muslimanët vetëm ju kundërpërgjigjen sulmit që u erdhi në drejtime të ndryshme. Islami është fe e paqes, por gjithashtu dhe fe e drejtësisë. Prandaj muslimanët u përgjigjen për të mbrojtur veten edhe për të drejtën e përhapjes së mesazhit islam në të gjithë botën. Në vitin 642 para erës së re, një forcë e vogël besimtarësh shkuan në Egjipt në ndrejtimin e Amr ibn As, Allahu e mëshiroft. Njerëzit e Egjiptit i mbrojtën muslimanët edhe u hapën rrugën atyre kudo që shkonin. Nga Egjipti ata vazhduan në perëndim derisa arritën në oqeanin Atlantik. Një nga shokët e profetit, Ukba ibn Nafi, tregohet se pasi arriti Atlantikun, tha: "Nëse do ta dija që ka tok pas teje, oqeanit, do të shkoja që të dërgoja mesazhin e fesë islame." Ukba ndërtoi një bazë të cilën e quajtën Ki Ruan. Ajo u bë një pikë kyçe për muslimanët në zonën e Tunizisë. Ishte një vend ku ata mund të kontrollonin lëvizjet që vinin nga lindja për në perëndim. Ishte një port për detin Mezde. Në vitin 705, Islami u shpërnda në të gjitha territoret, jo si pasojë e sundimit ushtarak, por ajo që ndodhi ishte një marrëdhënie natyrale, ku si rezultat i migrimit, njerëzit u shpërngulën nga pushtimet. Gjithashtu tregtia dhe studimi në shkolla. Për shkak të këtyre faktorëve, Islami u shpërnda në mënyrë natyrore dhe njerëzit, të cilët ishin musliman, kishin mundësi të mësonin gjuhën arabe dhe të mësonin për krijuesin e botave. Gjuha arabe u bë një gjuhë e njohur nga jo arabët dhe u përdor si gjuhë për tregti, shkencë dhe komunikim. Në 711, lideri i muslimanëve në veri të Afrikës, Musa bin Nusair, ju përgjigj një thirrje që erdhi nga besimtarë të një zoti, një grup kristianësh që jetonin në përngushticat e detit Mezde, zonë e gadishullit Iberik. Musa bin Nusair dërgoi generalin e tij Tariq bin Ziyad, i cili kaloi në për këto ngushtica dhe arriti në një mal dhe quajti atë Jebel Tariq. Jebel në arabisht do të thot mal, pra Jebel Tariq është sot Gibraltari. A i ndaloi në këtë mal edhe me një forcë të vogël me afërsisht 17,000 musliman, u përball me ushtrinë e vizikotëve, vikingët. Rodrik, mbreti i vizikotëve, solli një ushtri me mbi 100,000 ushtar. Me ndihmën e Allahut edhe si shkak i qëllimit për të vendosur drejtësi, ata e mposhtën mbretin Rodrik edhe vazhduan në ato territore që sot i përkasin Spanjës dhe Portugalisë. Në vitin 755, kjo zonë që njihej me emrin Andaluzia u vizitua nga Abdurrahman As-Sar, i cili i shpëtoi konfrontimeve në lindje dhe u zgjodh nga njerëzit e Andaluzisë të ishte një prijes. Ai ndërtoi një qytet të quajtur Cordoba. Në këtë qytet ai ndërtoi bazën e Islamit në Spanjë, Portugali edhe pjesën tjetër të rajonit. Kjo zonë njihej si qendra e fesë dhe qytetërimit. Cordoba ka qenë bazë për besimtarët kristianë. Muslimanët blen tokën e katedrales dhe ndërtuan një xhami, e cila ishte xhamia më e madhe në të gjithë Europën në atë kohë. U ndërtuan kanale ujore për të furnizuar zonën me ujë. Qyteti u ndërtua në mënyrë madhështore, deri në pikën ku në vitin 1000 u bë qyteti më i madh në botë. Uji rrifte nëpër rrugë. Qyteti u bë i njohur për famën dhe rëndësinë e tij. Historianët kanë zbuluar se qyteti Cordobas kishte afërsisht 200,000 shtëpi, 6600 xhami
900 banjo publike, 50 spitale dhe markete, vende tregtie gigante. Atje kishte mbi 15.000 endës rrobash edhe pëlhurash. Ky qytet u bë i famshëm për stilin e veçantë të xhamive, i cili kopjohet edhe sot në arkitekturën e xhamive anë mban botës. Interesant është fakti se Europa dhe shumë vende të tjera të botës në atë kohë ishin në errësirë. Cordoba ishte një qytet i ndriçuar, kudo që ecje, rrugët ishin të ndriçuara. U i rrithte mes për mes qytetit, dituria ishte aq e rëndësishme, sa që prisi i vendit, Hakami i dytë, i cili e udhoqi nga 961 deri në 976, kishte një librari private me mbi 400.000 libra. Në një letër nga mbreti angliz George i dytë, nisur për Hishamin e tretë, që udhoqi nga 1027 deri në 1031, ai kërkon leje për një princeshë anglisë që të studioj në Cordoba. Në letër shkruhet: Nga George i dytë, mbreti anglis, Suedisë dhe Norvegjis, për tek drejtuesi muslimanbe dhe i mbretërve të Spanjës, zotris Hisham i tretë. Ne jemi këshilluar se shkenca, dia, teknologjia dhe industria janë shumë të avancuara në shtetin tëndë. Prandaj ne duam që të kemi mundësin për rinin tonë që të përfitojnë nga rritje tuaja, për derisa shteti jonë ka munges të këtyre kushteve dhe është në ersir të plotë. Shpresojmë që kjo mundësi do të na jap shancin që të ndjekim hapa tuaj për të ndriçuar njerëzit tanë me dije. Mbesa ime, Princesha Dorband dhe një grupë vajzash fisnike kërkojnë mundësin e stafit tuaj akademik. Me nderimin tuaj, ne kërkojmë që t'ja jepni mundësin për të arritur atë që kërkojmë. Princesha e re mban një dhuratë për madhërinë tuaj. Pranimi juaj do të na nderoj neve. Shërbëtori yt i bindur George i dytë. Ky është një shembull se sa lart kishin arritur muslimanët. Një studim i bërë në vitin 2000, i cili shikon botën në vitin 1000, tregon se ishin vetëm 280 milion njerëz në atë kohë. Por ajo që është madhështore rreth kësaj periudhe, nga ky studim, ku tregon se 10 qytetet më të avancuara të asaj kohe, edhe në vendin e parë është Cordoba, qyteti më i madh në botë në vitin 1000. Në vendin e dytë ishte Kaifeng në Kinë, i treti Konstantinopoja e Bjanteve, e katërta Angkor, Kambodja, e pesta Kyoto, Japoni. Në vendin e gjashtë ishte Kairo, Egjipt, në të shtatin Bagdati, në të tetin Neyshabur, në Iranin e sotëm, në vendin e nëntë El Hasa në Arabit, në vendin e dhjetë Isfahan në Persi. Pra nga 6 qytetet më të zhvilluara, 6 prej tyre ishin qytete islamike. Kjo tregon për hapin e fortës dhe autoritetit të muslimanëve në atë kohë. Muslimanët bën arritje të mëdha edhe kishin një influencë të gjerë ndër njerëzit në të gjithë botën, saqë ata dërgonin fëmijët e tyre në universitetet islame. Jo vetëm në Andaluzi, por gjithashtu në Afrikën Veriore, në Kairo, në Bagdad, kudo në botën islame për të përfituar edukim. Ata e çmonin të mësonin gjuhën arabe, në të njëjtën mënyrë që njerëzit sot shkojnë në universitetet e Londrës, Parisit, Amerikës për të rritur nivelin akademik. Pra muslimanët luajtën një rol kyç edhe këto qytete u shkruajtën në histori si disa nga vendet me arritjet më të mëdha. Në Cordoba apo Kurtaba ishin shkencëtarët më të mëdhenj të kohës. Ky qytet ishte lider i botës në fusha të ndryshme. Është e mahnitshme për studentët sot të shikojnë prapa në histori dhe të kuptojnë nivelin që shkencëtarët musliman kishin arritur. Në shumë libra të historisë na është mësuar se bota kaloi në një periudhë të errët, rreth shekullit të 5 dhe qëndroi në errësirë deri në shekullin e 15. Por në realitet, në shekullin 17, muslimanët bën zbulime thelbësore në shkencë edhe në të gjitha aspektet e qytetërimit të ditëve të sotme. Në një studim, tregohen disa nga shkencat që e kanë zanafillën nga muslimanët. Disa prej tyre janë: algebra, që vjen nga fjala arabisht jabar, anestezia, biologjia, botanika, kardiologjia, kriptografia, kimia, dermatologjia, ekologjia, embriologjia, mjekimi shpejt, etnografia, gjeografia, geologjia, fiziologjia njerëzore, mjekimi i brendshëm, etika mjekësore, metalurgjia, sundimi i minerave, shkenca moderne, aritmetika, optika, ortopedia, patologjia, studimi i parazitëve,
farmaceutika, psikiatria, psikologjia, shëndeti publik, sociologjia, trigonometria edhe zoologjia. Është e manitshme, kur shkojmë pas në kohë dhe shikojmë këtë, sepse shikojmë që rënjët e shkencës vinë nga muslimanët. Studimi tregon se muslimanët jo vetëm që zbuluan këtë shkenca, por avancuan edhe shumë të tjera, si për shembull akustika, agronomia, anatomia, astronomia, matematika, elektronomia, inxhinieria, gjenetika, geometria dhe fizika. Bota në atë kohë nuk mund të avanconte nëse nuk do të ishte për shkencëtarët musliman që kërkuan dijen ashtu si thot profeti paqja dhe mëshira Allahut qofshin mbi të. Dija është cilësia e humbur e një besimtari, edhe në çdo vend që ai e gjen atë, ai e meriton atë. Muslimanët zbuluan konceptin e zeros. Numrat që ne përdorim sot në fakt janë në gjuhën arabe. Kjo është shokuese për shumë njerëz që nuk e kuptojnë kapërcimin e madh nga numrat romak në sistemin modern të numrave që përdorim edhe sot. Gjithashtu, metodat shkencore që ne përdorim sot, edhe që universitetet në shtetet perëndimore i lavdërojnë aq shumë, janë shpikur nga muslimanët. Metodat historike që ne i shohim si shumë të fuqishme sot, u zbuluan nga muslimanët. Njerëz si Ibn Khaldun edhe nxënësit e tij dhanë një kontribut thelbësor në histori dhe sociologji. Kur shikon në fjalët si algebra, algebar, alkimia, që shkon në kimi, dhe shikon me qindra objekte fizike të shkencës moderne, mes shpikjeve të muslimanëve, shikon pajisje dhe substancë të ndryshme që shkuan në perëndim. Ka aq shumë sa që nuk kemi kohë që t'i përmendim të gjitha. Por disa prej tyre janë bambuku, letra. Këto janë prezantuar nga muslimanët, jo domosdoshmërisht shpikur prej tyre, por janë prezantuar nga muslimanët në perëndim. Pra, bambuku, letra, xhami, pasqyra, llampat e rrugëve, kripa, xhami me ngjyrë, leshi, speci, bimë medicinale, shamit, parfumet, vajguri, rrobat e pambukut, linoja, armët e zjarrit, kapset e librave, ora, sapuni, busulla, vizore, instrumente për operacione mjekësore, dhëmb artificial, mulli ere, globi, qitron, pjepri, tapetet, syzet, edhe lista vazhdon e vazhdon. Gjej madje edhe gjëra si porcelani, enciklopedi, shal për kuajt, acid sulfurik e tjerë. Ky transferim është i informacionit edhe zhvillimit shkencës. Është baza e botës moderne në të cilën ne jetojmë sot. Nëse shikojmë në histori në mënyrë objektive, shikojmë se pishtari i civilizimit nuk filloi në një pjesë specifike të botës, por u shpërnda nga njerëz rreth e qark botës. Në të njëjtën mënyrë që grekët e lashtë e morën civilizimin e tyre nga Egjipti i lashtë, e morën nga fenikasit. Edhe ne sot duhet kuptojmë faktin që komforti në të cilin jetojmë, aspektet e ndryshme të shkencës, nuk erdhen tek ne me magji, por erdhen me anë të një transformimi informacioni nga muslimanët që jetuan në Andaluzi edhe në vendet të tjera të asaj periudhe. Qyteti si Toledo, Granada, Sevilla, Cordoba dhe Valencia dhe mund të vazhdosh të listosh qytetet e fuqishme të dijes, universitetet. Ata ishin pishtar ndërçues në errësirën e Europës në atë kohë. Pas rënjes së perandorisë romane, shkencëtarët dhe dietarët torturoheshin nga njerëzit e paditur. Prandaj, ajo që Islami prezantoi ishte një marrëdhënie e re me shkencën, që një person që beson në një zot duhet të jetë më fetar se një person që beson në shumë zota, sepse shumë fishi i krijesave, emrat e bukur të krijesave, ngjyrat, kompleksiteti i universit është dëshmi e prezencës së vetëm të një krijuesi të qejve dhe të tokës. Muslimanët në këtë kuptim të njësimit Zotit, bashkimi për të drejtuar të gjithë në besimin e një Zoti, bashkimi për të treguar që të gjithë njerëzit janë pjesë e një familje të madhe me respekt për dijen, qoftë ajo nga bota arabe, Afrika, Azia, Europa, ata munden që të bashkoheshin edhe të jepnin Europës edhe vendeve të tjera shtysën që i nevojitej për të dalë nga epoka e errësirës për tek bota moderne. Me këtë mendim, ne duhet që të rishikojmë kuptimin që kemi për shkencën. Duhet të vlerësojmë që gjuha arabe dhe muslimanët që jetuan në Spanjë dhe Portugali, të njohur si Andaluzia, muslimanët që jetuan në Bagdad, Irak, në Kairo, Egjipt, në Indi, në Afrikë, muslimanët kudo anë mban botës, ishin me plot kuptimin e fjalës pishtari i civilizimit modern. Ata ishin të cilët ruajtën filozofitë e Sokratit edhe Aristotelit, ata të cilët ruajtën dijen e së shkuarës edhe e vendosën në formë të tillë që njerëzit ta përdorin në botën moderne. Bazat e epokës së kompjuterave,
numrat binar, koncepti i zeros, u zhvilluan nga muslimanët dhe kontribimi i muslimanëve në teknologji nuk mbaron në shekullin e 17. Deri në ditët e sotme, muslimanët po bëjnë gjëra sublime në teknologjinë kompjuterike, në inxhinieri, edhe në të gjitha aspektet e mësimit. Ne duhet që ta mbajmë këtë në mendje, duhet të jemi në gjendje të zgjidhim historinë, të shkojmë në ato fusha të quajtura fusha të errta, edhe të ndezim dritën. Nëse mund ta bëjmë këtë, atëherë ndoshta do ta nderonim njëri tjetrin më shumë në këtë botë të tensionuar edhe konfuze ku ne jetojmë. Do të mund të kuptonim që nuk vjen asgjë pa një marrëdhënie me atë që ka ndodhur më parë, dhe se çdo gjë vjen nga Allahu i lartmadhëruar, krijuesi i qiejve dhe i tokës. Është e mahnitshme kur shikojmë në rrënjët e fjalëve dhe shikojmë tek njerëzit kudo në botë si janë pjesë të njëjtës familje. Këto janë pjesë të historisë së patreguar. Kjo është pjesë e trashëgimisë që profeti, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të, la pas. Shpresojmë që të shikojmë tek arritjet që kanë bërë muslimanët. Çfarë ndodhi me këto qytete madhështore? Ku shkuan njerëzit e Andaluzisë? Çfarë ndodhi me muslimanët që arritën atë nivel të lartë të civilizimit dhe teknologjisë? Shpresojmë që të jemi në gjendje të zbulojmë thesare të tjera edhe të sjellim diturinë tonë me anë të së cilës mund të përfitojnë gjeneratat e ardhshme, që të përfitojnë të gjithë. Profeti, paqja dhe mëshira Allahut qofshin mbi të, ishte i dërguari i fundit dhe ai erdhi për të bashkuar njerëzimin dhe si një mëshirë për ne.